إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Të nderuar vëllezër, vazhdojmë mësimin tona në temën e pastrimit të zemrës dhe shpirtit. Kemi folur në çdo mësim për një temë të veçantë, për smundjeve, kemi folur për to smundje të cilat janë smundje të zemrës dhe ka nevojë njeriu të pastrojë zemrën prej atyre smundjeve, që të shpëtoj nga zjarri i xhenemit edhe të fitoj kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe nuk ka mundësi ndryshe vetëm se duke e pastruar zemrën. Nuk ka mundësi njeriu që të shpëtoj nga dënimi i xhenemit vetëm duke pastruar zemrën e tij për këtyre smundjeve. Dhe duke mbushur zemrën e tij me adhurime dhe me ato që ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala dhe profeti sallallahu alaihi wasallam, të cilat do vinë inshallah në vijim. Profeti sallallahu alaihi wasallam thonë në hadithin e saktë: Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allahu nuk shikon pamjet tuaja si jeni. Walakin yanzuru ila qulubikum, por shikon zemrat tuaja. Që do të thotë se zemra është thelbi i fitores ose i humbjes njeriu. Nëse njeriu nuk e rregullon zemrën e tij, ai është i shkatërruar. Nëse nuk i interesohet për pastrimin e zemrës së tij për smundje, është i shkatërruar në të dy botët. Dhe sot do flasim me lejen e Allahut subhanahu wa taala për një smundje shkatërruese. Një smundje që mund të themi që ajo është nga smundjet e para që kanë ekzistuar te krijesat. Në kjo smundje është smundja e mendjemadhësisë. Smundja e mendjemadhësisë. Unë jam menduar, me thënë drejtën, që t'i gjej origjinën kësaj fjale në gjuhën shqipe që thonë mendjemadhësi. Se në arabisht ajo ka origjinën është shumë e qartë. Dhe me sa kuptoj unë, fjala mendjemadhësi në gjuhën shqipe do të thotë që njeriu t'i duket veten në mendjen e tij i madh. Ta shikojmë me mendjen e veten e tij të madh. Se në arabisht thon Kibri, domethënë që të duket vetë i madh. Të duket vetë i madh. Kibr. Dhe ne në shqipe themi mendjemadhësi. Nësa duket qëllimi është që në mendjen tënde ti dukesh i madh. Dhe kjo është cilësi shkatërruese për njeriu. Ndërsa kuptimi terminologjik ose domethënë kuptimi sipas Islamit më thjesht fjala mendjemadhësia është, siç e ka përkufizuar dhe e ka cilësuar vetë profeti sallallahu alaihi wasallam kur është pyetur për mendjemadhësinë dhe ka thënë: mendjemadhësia është kundërshtimi i të vërtetës dhe nënvlerësimi i njerëzve. Mendjemadhësia është kundërshtimi i të vërtetës dhe nënvlerësimi i njerëzve. Domethënë që nëse njeriu nuk e pranon të vërtetën kur i vjen me argumentet e veta, ose i duket vetë më i mirë se të tjerët, më i lartë se të tjerët, dhe i shikon njerëzit me syrin e poshtrimit, ai është mendjemadh. Edhe nëse është i tillë, mirë për ta. Ne do të tregojmë argumente të cilat kanë treguar dëmin e mendjemadhësisë dhe ku e çon mendjemadhësia njeriu. Ne më para se do përmendim shkurtimisht shkaqet që e çojnë njeriu në mendjemadhësi. Dietarët kanë përmendur të shkaqjet e mendjemadhësisë 4 shkaqe. Tregojnë fillim fare për kufizimin e mendjemadhësisë, e dyta është shkaqet që e çojnë njeriu në mendjemadhësi. Dhe ato janë 4. Shkaku i parë është pëlqimi i vetes. Edhe ka dallim ndërmjet pëlqimit të vetes edhe mendjemadhësisë, sepse pëlqimi i vetes është hapi i parë për të çuar një mendjemadhësi. Një person i pëlqen vetë e tij edhe i duket i plot, i mirë,
i shkëlqyer, i kulluar, i madh, madhështor, e më radh, edhe ky person në këtë moment që ky fillon dhe mendon për veten e tij këto lloj mendimesh, atëherë fillon edhe i shikon njerëz me syrin e poshtrimit. Derisa arrin në lloj grade që mund të shohë njerëz dhe i duken njerëz si Gomer, vetëm vetja e tij i duket njeri. Dhe kjo është një grad shumë e ndyrë me mendimësisë, e cila domethënë ekziston sot tek shumica e njerëzve. Të shumë për atyre që i thonë vetes musliman. Nuk po flas për çifutët, se çifutët kanë shprehur me gojë. E thonë që të gjithë krijesat janë Gomer, të cilët duhet të shërbejnë çifutëve. Por po flas për ata që i thon vetes musliman. Shkaku i parë është pëlqimi vetes. Dhe pëlqimi vetes e çon njeriu në xhehenem. Madje profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar një hadith sakt që një person ishte duke ecur në tokë, duke i pëlqyer vetja me një hecje mendjemadhësie. E fundos Allahu subhanahu wa taala në tokë, e fundos. Dhe ai zhytet thellësitë e tokës deri ditën e gjykimit. Shikoj çfarë dënimi. Ati duke vete i lartë dhe Allah e uli poshtë. Domethënë, nëse ti kërkon të ngrihesh lart me mendimasinë tënde, të poshtron Allahu subhanahu wa taala. E kundërta asaj që dëshiron ai. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith sakt: kush tregohet modest e ngrehet te Allahu. Kush tregohet modest e ngrehet te Allahu. Që do të thotë, kush tregohet me ndjemadh e poshtron Allahu. Kush tregohet me ndjemadh e poshtron Allahu subhanahu wa taala në të dy botët. Shikoni faraonin, një nga shembujt më të këqij të mendimësisë. U thoshte njerëzve, unë jam Zoti juaj i lartë. A nuk i shikoni këto lumej, thoshte faraoni, a nuk i shikoni këto lumej që rrjedhin poshtë meje? Çfarë thosh? Nuk shikoni këto lumej, thot? Nuk i shikoni këto lumej që rrjedhin poshtë meje? Dhe Allahu i madhëruar i bëri lumen që të rrjedhin sipër tij, për ta poshtruar. I bëri lumen të rrjedhin sipër tij, si u fut në det, u palos deti, në fund detit. Ty, të tregonte që lumej të rrjedhin sipër tij, jo poshtë tij, për ta poshtruar Allahu subhanahu wa taala. Kjo është mendimësia. Shkak i saj është pëlqimi vetes. Shkak tjetër është që e çon një mendimësi është edhe urrejtja. Domethënë, kur ti urren një person, edhe urrejtja ka zënë vend në zemrën tënde kundrejt i personit, ti nuk pranon për ti asnjë të vërtetë që të vjen. E urren vllajën tonë musliman, e thotë ajo vlla ki frikë Allahun, kjo është haram, nuk lejohet. Ti vetëm se urren e kundërshton atë se pranon të vërtetë. Që po të thotë dikush tjetër që ti nuk e urren, ti do të pranoj atë të vërtetë, por vetëm sepse urren atë ti nuk e pranon të vërtetën, dhe kjo është mendimësia, mos pranimi të vërtetës për atij personi i cili ta solli. Në të rasti që një person të cilin ti urreve dhe për shkak të urrëties kalohen në mendimësi. Allahu na ruaj. Shkaku i tretë i mendimësisë është hasedi. Hasedi, zilia, është një smundje e këqija, të cilën e ka quajtur profeti sallallahu alajhi wasallam smundje e umeteve të mëparshme. Dhe ka thënë që hasedi edhe urrëtia e ruaj njeriu. Ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam, nuk po u them që ruajnë kokën, por e ruajnë fen. E lën njeriu pa fe. Një person shikon tek vllai vet një mirësi që ka ai, dhe ndërron që Allahu t'i largojë të mirësitë të personit. Ndërron dhe fillon krijon urrëti për person pa bërë gjunaf. Dhe kjo është zilia, hasedi, smira. Edhe nga hasedi ka urrëti, edhe çfarë do lloj fjalë i thotë ky person, të cilin ky ka hased, nuk e pranon për ti. Si u t'japi një këshillë se pranon për ti. Dhe kjo gjithashtu është mendimallësi. Dhe kjo është një prej shkaqeve të mendimallësisë.
Edhe shkaku i katërt është syefajësia. Edhe syefajësia, ose ajo quhet rria, është gjithashtu një smundje e keqe, për cilën ne folëm në mësimin e kaluar. Edhe syefajësia gjithashtu është shtyn njeriu që ai të bën mendimallsi. Si? Fillon edhe njeriu bisedon për një çështje fetare, edhe e këshillon dikush ose e korrigjon dikush në sy të njerëzve aty ku ai e bëri gabimin. Edhe ai vetëm për mos u dukur përpara njerëzve që ai ka gabuar, nuk e pranon atë të vërtetë. Po te kishte thënë dikush në vetë mund ta pranonte. Por nga që ja tha aty në sy të njerëzve, ai nuk e pranon të vërtetë dhe bie në mendimallsi. Sepse siç e tha, mendimallsi është mospranimi i të vërtetës. Edhe në vlefsimi i njerëzve. Mospranimi i të vërtetës është një prej llojeve të mendimallsisë, edhe ai i cili shikon se çfarë do thonë njerëzit për të, edhe jeton për njerëzit dhe jo për të kënaqur Allahun subhanuhu wa taala. Në momentin që atij cënohet kjo pamje e një tek njerëzit, ai e kundërshton të vërtetën nga frika se mos njerëzit do mendojnë për të që ky nuk di ka, ky ja ashtu si ja thon tjerë të vërtetën, ky nuk e dinte, nuk bënte, edhe mendon se po shtrohet, po qëse e pranon vërtetën së njerëzve, prandaj edhe zgjedh rrugën tjetër që është rruga e mospranimit të vërtetës. E sa njerëz që tillë. Shikoni një rast që ka treguar profeti sallallahu alaihi wasallam të këtyre personave, të këtij lloji njerëzish. Ishte profeti sallallahu alaihi wasallam një herë ulur me sahabët, po hanin bukë. Edhe ishte edhe një person që po hante me të majtën. Po hante me dorën e majtë. I tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ha me të djathën. E urdhëroi. Tha, ha me të djathën. Pse se me të majtën ha shejtani. I tha, nuk ka mundësi. Shikoj mendimallësia, ku e çon një mendimallësia? Subhanallahu, sa gjë e thjeshtë. Është gjë shumë e thjeshtë. Nga majta ta kalosh kafshar të hash me të djathën. Nuk është e vështirë. Por nuk e linte vetja njeriu në ato momente para njerëz, ton njerëz ja ky gaboi e korrigjoi dëgur Allahut, sy tonë me radhë do i themi ne pastaj ashtu si ka gabuar ky. Nuk e la egoizmi vetes tij. E tha nuk ka mundësi. Edhe profeti sallallahu alaihi wasallam atëherë ju përgjigji dhe i tha, kur mos paç mundësi. Çfarë përgjigje ashpër, përgjigje shumë ashpër. Sepse përgjigja e tij ishte përgjigje mendimdhënjsh. Prandaj edhe profeti sallallahu alaihi wasallam e mallkoi dhe i erdhi një lutje prej të dërguarit të Allahut, Allahu na ruajt. E thot transmetuesi i hadithit, i tha profetit sallallahu alajhi wasallam mos paç mundësi dhe në atë moment thot nuk e ngriti më dorën e djathtë, nuk e ngriti më thot, ju paralizua djatha. Ky ishte një ndëshkim i shpejt i mendimdhënjve që në dynja, për shkak të mendimallësisë tyre. Ndërsa tek Allahu subhanahu wa taala ata kanë ndëshkim akoma më të madh. Allahu subhanahu wa taala ka treguar në Kur'an dhe nuk do t'i bie shkurt, thotë se janë kanë shumë gjëra për treguar, po do përpiqemi të përmbledhim shkurt. Ka treguar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an që mendimallësia është shkak që e çon njeriu të largohet nga bindja ndaj Allahut subhanahu wa taala. Shikoni Iblisin. Iblisi është shembulli më i mirë për këtë çështje. Çfarë shtyu Iblisi mos binden sejdë kur e urdhëroi Allahu subhanahu wa taala? Mendimallësia. I pëlqeu vetë, i du vetë më i mirë se Ademi, u treguar mendimall ndaj urdhit të Allahut dhe u largua nga bindja e Allahut subhanahu wa taala. Kështu që mendimallësia e çon njeriu që ai largohet nga bindja e Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo do të thotë që ta çojë njeriu në xhenem. Gjithashtu ka treguar Allahu subhanahu wa taala, përveç kësaj që është përmendur shumë ajete kuranore, ka treguar Allahu subhanahu wa taala që mendimallësia është shkak për dënimin e popujve. Mendimallësinë ka bërë Allahu shkak për dënimin e atyre të cilët e kanë atë. Thot Allahu ndër tjera, o me yastankif an ibadati wa yastakbir fa sayahshuruhum ilayhi jami'a. Thot edhe ata të cilët largohen nga adhurimi
i Allahut subhanahu wa taala dhe tregojnë mendim dhënj, domethënë nuk e adhurojnë Allahun e madhëruar, ata do t'i grumbullojë Allahu të gjithë, domethënë për xhenem. Edhe gjithashtu thotë më pas, wa amma alladhina istankafu wastakbaru fa yu'adhibuhum 'adaban alima. Edhe ata të cilët u smbapsën, istankafu istinkaf do thotë që njeriu të tërhiqet dhe mos i pëlqejë që ta adhurojë Allahun subhanahu wa taala. Edhe u treguar mendim dhënë ndaj adhurimit të Allahut, Allahu subhanahu wa taala do të ndëshkojë ata me një ndëshkim të dhëmshëm. Ky është përfundimi i mendim dhënjve. Gjithashtu Allahu ka treguar në shumë ajete kuranore që mendimësia është shkak për të larguar njeriu nga xheneti. Thot Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "El-yawma tujzauna 'adhab al-hun bima kuntum taquluna 'ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayati tastakbirun." Thot sot do ndëshkoheni me ndëshkimin poshtrues për shkak të pavërtetësisë që thoshit ju për Allahun subhanahu wa taala dhe për shkak se ishin mendim dhënë në argumenteve të tij. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka nxjerr iblisin nga xheneti për shkak të mendimësisë së tij. Dhe kjo tregon që mendimësia bëhet shkak ta nxjerrë njëri nga xheneti. Prandaj profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë hadithin e saktë: nuk hyn xhenet ai që ka në zemrën e tij një thërmi i mendimësi. Nuk hyn xhenet ai që ka në zemrën e tij një thërmi i mendimësi. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar në Kur'an në disa ajete të tjera se mendimdhënjt nuk e mbajnë përgjegjësinë e pas atyre pasuesve të tyre. Domethënë, njeriu që bëhet mendimdhënë edhe atë e ndjekin njerëz nga mbrapa, ai me gjithë mendimdhësinë e tij ditën e gjykimit do tërhiqet, do të kuptoj problemin e tij në atë ditë që nuk i bën dobi më kthimi dhe pendimi tek Allahu subhanahu wa taala. Edhe për këtë ka treguar Allahu subhanahu wa taala disa ajete. Thot Allahu i madhuar: "Wa qala alladhina stud'ifu lil ladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahar." Ka treguar thot edhe do i thonë ata të cilët ishin të dobët mendim dhënjve. Thot ka qenë mashtrimi që më bënit ju natën dhe ditën që na urdhëronit ne të largoheshim nga adhurimi i Allahut, të bënim atë shok thot. Kjo ka qenë shkaku që ne humbëm. Dhe kjo është një bisedë që bëjnë mosbesimtarët me njëri tjetrin në xhenem, ku i thonë mendimdhënjt dhe paria. Mendimdhënjt ka për qëllim Allahu këtu paria, sepse ata janë zakonisht mendimdhënjt. U thonë njerëzve nuk u humbëm ne, po ju humbët vetë. Dhe u thonë paria, u thonë njerëzve thjesht përkundër ju në tërhoqin në xhenem dhe u bëhet shkak që ne të humbim. Kështu që mendimësia bëhet shkak që ta çojë njeriu në xhenem edhe të bëhet shembull i keq edhe për njerëzit. Gjithashtu Allahu subhanahu wa taala ka treguar që besimtarët e vërtetë dhe besimtarët e mirë janë larg kësaj cilësie të ulët që është mendimësia. Innal ladhina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadati. Ata të cilët janë tek Zoti jot nuk janë mendimdhënj ndaj adhurimit të Allahut, domethënë nuk tregojnë mendimdhënj dhe nuk largohen nga adhurimi i Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka folur në shumë hadithe për çështjen e mendimësisë dhe në këto hadithe është hadithi e Buhariut radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: dialogoj një herë zjarri dhe xheneti. Xheneti dhe xhenemi, flasim me njëri tjetrin. Dhe i thot xhenemi xhenetit, tek unë do hyjnë mendimdhënjt. E thot xheneti tek unë do hyjnë njerëzit e dobët dhe njerëzit e thjeshtë. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa taala, i thot xhenemit ti je ndëshkimi im, ndëshkoj me ty këtë dëshiroj. Dhe i thot xhenetit ti je mëshira ime, mëshiroj me anë teje këtë dëshiroj. Edhe që të dyja do t'i mbushë Allahu subhanahu wa taala. Hadithi transmeton Buhariu. Gjithashtu transmeton Ebu Seleme ibn AbduRrahim ibn Auf radhiyallahu anhu, thot u takua një Abdullah ibn Amr ibn al-As me Abdullah ibn Umayr radhiyallahu anhu në Marwa. Marwa është vendi ku bëhet sa'i nga Safa në Marwa, janë dy male të vogla,
dy kodra. Marwa është ana e dytë. U taku këto dy sahabe në Marwa. Edhe largohet Abdullah ibn Amr ibn al-As, edhe Abdullah ibn Omeri fillon të qaj. E I thonë njerëzit pse qanë? Më tha ky personi, domthonë Abdullah ibn Amr, më tha se ka dëgjuar profetin sallallahu alaihi wasallam thotë, kush ka në zemrën e tij një thërmi mendjemësi, e hedh Allahu me turin në xhehenem. Kush ka në zemrën e tij një thërmi mendjemësi, e hedh Allahu me turin në xhehenem. Dhe Allahu subhanahu wa taala ja shpërblen mendjemëdhënien siç e thash në të kundërt të njëjtës të tyre. Prandaj tregohet dhe këtë transmeton e ka treguar një prej dietarëve në librin e vet nga Amr ibn Shejbe. Thot isha një herë në Mekke. Dhe pash ndërmjet Safas dhe Merwas, në vend ku bëhet sa'i, thot, pash një person që kishte hyrë në një mushk. Ndërmjet tij kishte disa njerëz të cilët I shtyn njerëz me forcë, I largonin që të kalonte ky. I shtyn njerëz me forcë, don ky hyrë në mushk dhe shërbëtorët e tij shtyn njerëz, hapin rrugën se po kalon, kush po kalon. Pastaj thot u ktheva dhe u ktheva në Bagdad thot. E po kaloi tek një ur kur shikoi një person thot të zbathur, flok gjatë, shumë të lodhur, edhe po shikoi me vëmendje. Edhe më tha, përse më shikon, tha? I thash, mu duke si një person që kam parë në Mekë dhe ja tregova se si e pash në Mekë. Edhe I tha ky personi, unë jam ai personi, thotë, shësi ishte ndrua Allahu. Atë ishte me mushkë edhe ky shërbëtor që I përzin njerëz dhe I largonin me zor, që të kalonte ky, kurse aty kishte ndrua Allahu në një njerëz të vobekt që nuk e shikoi dot me sy. I thotë, unë jam ai personi, thotë. I thotë ky, po çfarë bëri Allahu me ty? Pse u kthen këtë gjendje? I tha sepse unë thot unë ngrita kokën lart në atë vend ku gjithë njerëzit tregohen modest dhe thjesht. Prandaj dhe Allahu I madhëruar thot më poshtroi në këtë vend ku njerëzit gjithë ngren kokën lart. Ky është domosdoshmë shpërblimi I mendjemëdhënieve që në dynja. Madje tregohet se subhanallahu Iraku dhe Bagdadi për domosdoshmë në veçantë ka qenë vend I çuditërave. Ka qenë një khalife në Bagdad. Shumë gjakatar, shumë I keq. I rrifte një torturonte njerëz I vriste me anë, të gjithë kishin frikë. Derisa desh Allahu I madhëruar që e poshtroi atë domun. Ndërkohë që kishin gjithë njerëzit frikë, e poshtroi Allahu subhanahu wa taala, ja morën pushtetin, ja morën çdo gjë që posedonte dhe e lanë të vobek, të varfër, dilte pasaj në për dyrët e xhamive me një rrobe të rreckosur dhe u lutesh njerëzve dhe u thosh atyre ju lutem për hir të Allahut më jepni pak sadaka. Thoshte ju lutem për hir të Allahut më jepni pak sadaka. Kështu ditën për dyert. Subhanallahu si e poshtron Allahu njeriu kur ai dëshiron të tregohet me një madh përpara krijesave të Allahut subhanahu wa taala. I dhe të tregohet se Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu ka qenë një prej sahabëve shokëve të Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe ka qenë prej dietarëve të Xifut, I cili kur e pa Profetin sallallahu alaihi wasallam u bë besimtar. Edhe thot tregon Abdullah ibn Hanbala, thotë e pash Abdullah ibn Salamin duke kaluar në treg thot, dhe kishte marrë një tufë me dru thot. Tufë me dru nëpër treg. Edhe I tha, pse e bën këtë gjë? Sa s'kishte nevojë, kishte pasuri, me radhë gjitha, nuk kishte nevojë mandë dru për të shit. Pse e bën këtë gjë? Ku Allah I madhëruar të ka dhënë pasuri dhe ti nuk ke nevojë për këtë. Tha, e bëj këtë gjë për të larguar nga vetja ime mendjemëdhësi thot. Sepse un kam dëgjuar Profetin sallallahu alaihi wasallam thot, nuk hyn në xhenet ai që ka në zemrën e tij një thërmim mendjemëdhësi. Me çfarë largonte? Duke bërë punë të thjeshta, të cilat e ulin njeriu dhe e tregojnë atë të thjeshtë përpara të gjithëve. Dhe jo të lartë. Gjithashtu ka treguar Profeti sallallahu alaihi wasallam në hadith tjetër, thot njerëzit më të dashur tek unë dhe më të afërt tek unë ditën e gjykimit janë ata që janë më të mirë në moralin e tyre. Dhe njerëzit më të urryer tek unë dhe më të largët prej meje ditën e gjykimit janë llafazanët, ata të cilët flasin
fjalë të shumta edhe tha el mutafayhiqun. I tha në dërguar Allahut, "Zëvotën mutafayhiqun", tha mendim dhënjt. Tha mendim dhënjt. Domethënë këta janë ata të cilët janë më larg se çdo kushtje të ditën e gjykimit nga profeti sallallahu alaihi wasallam. Madje profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar një hadith sakt që mendim dhënjt do ringjallën ditën e gjykimit njerëzit në formën e njeriut, por mallësia e tyre është sa mallësia e milingonave. Jo sa është ringjallën njerëzit, mallësi normale gjithë njerëzit, vetëm mendim dhënjt, subhanallahu, nga pavlefësia që kanë tek Allahu ata njerëz, i ringjallë Allahu jo në masë normale, në gjatësi normale që kanë njerëzit, por të vegjël sa një milingon, edhe forma është forma e trupit, fytyra e tij vetëm se janë shumë të vegjël. Thot profeti sallallahu alajhi wasallam, i shkelin njerëzit me këmbë. Nuk i shohin njerëzit në gjykimin. Shoh, ku shikohet? S'ka vogël fare. Ku shkalon në gjykimin, shkel me këmbë ato. Ta mendim dhënë thot. Po fitoret tash i pak se ku e çon mendimësi njeriu. Vallahi, poshtrim më të madh nuk ka. Ditën e gjykimit, poshtrim më të madh se sa ky nuk ka. Ku shkalon nuk i shikon me sy fare, por e shkel me këmbë. Në pa vlerë, i fut Allahu subhanahu wa taala në xhenem dhe i poshtron atje. Allahu na ruaj nga mendimësia. Argumentet janë shumëta edhe gjërat të cilat flasin për çështjen e mendimësisë, por besimtarit i mjaftojnë disa argumente të cilat e përkujtojnë atë edhe e zgjojnë atë nga gjumi i tij. Që të ruhet për kësaj smundje kaq të keqe. Dhe dietarë gjithashtu kanë folur për çështjen e mendimësisë, gjëre gjatë. Unë nuk do të zgjatem shumë, vetëm se desha të tregoj një ngjarje të shkurtër. Tregohet që ishte një dietar, i cili quhet Medarixh ibn Abdullah ibn Shikhir. Edhe kalon rrugës dhe shikon një person duke ecur me mendimësi, i cili quhej El Muhallab, ka qenë komandant. Kishte vesh një rrobë për mundafshë dhe heste me mendimësi për dridhej. Edhe i thotë ky Medarixh, o robi i Allahut, mos ec me këtë lloj heci se Allahu dhe dërguari i tij e urrejnë këtë lloj heci. I thaj, a di ti kush jam unë? I thaj, po. Ti dha je ai që fillimi jot ka qenë një pikë ujë pa vlerë. Fundi jot është një kufom që do ta han krimbat, edhe në barkun tënd ti tash ke pislliqe. Ky je ti dha. Edhe që atëherë do të la muhalli bi Allah heci, nuk esë në lloj forme. Gjithashtu tregohet që Omar ibn Abdulazizi përpara se të bëhej halife, po heste ishte një domosdoshmë po heste me një lloj hece me mendimësie. Pas të bëhej halife, para se të hynte në atë gradën e devotshmërisë që kërkohej prej tij. Edhe e pa Tausi me Kaysan al-Yamani, nga dietarët e tabiinëve. Edhe i gjyti me gisht në cep. I tha, nuk është kjo ecja e atyre personave që kanë pislik në barkun e tyre. Po e tha troç, domthon. Nuk është ecja e atyre që kanë ashtu në barkun e tyre, tha. Nuk është kjo ecja e tyre, domthon, nuk takon. Domthon, subhanallahu, si mund të takojë një person i cili është i dobët, është i vogël që tregon mendim madh. Si thot Allahu subhanahu wa taala, Kur'an: "Wala tusa'ir khaddaka lin-nas wa la tamshi fil ardi maraha." Wala tusa'ir khaddaka lin-nas, thot dhe ti mos u kthe cepin e fytyrës njerëzve. Domethënë kur ti nuk do ta shohësh një person me sy, ja bën kështu. Domethënë se për treguar që ky është një pavlerë. Domethënë sikur ti e konzon në gradën e kafshëve, edhe ti i lartë. Tamam, kjo është mendimësia. Wala tamshi fil ardi maraha, dhe mos hes në tokë thot krenar i qeshur, i gëzuar. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Thot Allahu më dhuar, ti nuk e për të çart tokën dhe as ke për të arritur gjatësinë e maleve. Çdo thot kjo, ti nuk e për të çart tokën dhe nuk e për të arritur gjatësinë e maleve. Çdo thot, po pyes unë juve, çdo thot. Çfarë do thot? S'ke fuqi për asgjë thotë. Mirë. Përgjigje shumë afër. Tjetër. Çfarë do të thonë? Çfarë do të thonë? Çfarë do të thonë ndaj?
Ti nuk ke mundësi ta çash tokën, do thotë që je i dobët. Nuk ke gjatësinë e maleve, do thotë që je i vogël. I vogël, i dobët. A meriton të tregosh mendim madh? Subhanallah. Meriton që të kthesh shpinën e njerëzve, ta shikosh shumë njerëz me, të shikosh me bir syrit, ose të shikosh njerëz nga lart, siç i themi në shqip, të shikosh njerëz nga lart? Ti i vogël, je shumë i vogël. O njeri, je shumë i dobët. Shëllëdogori ti dhe malet, në rasin e maleve, sa arrit dot. Jo sa arrit, ti je zero para maleve. Para maleve. Ti as tokën se çan dot, do të jesh shumë i dobët. Atë për çfarë tregon mendim madh? S'ke arsye. Prandaj thot Allahu i mëdhëruar që mos i shikoj njerëz nga lart, dhe as mos hes me kryen lart në tokë, duke të pëlqyer vetja, sepse ti je i vogël, je edhe i dobët. Për treguar që njeriu i takon vetëm modestia. Vetëm thjeshtësia. Edhe kjo ka qenë cilësia e profetit sallallahu alaihi wasallam. Edhe kujt nuk i pëlqen kjo cilësi, edhe kujt nuk i mjafton më modestia, atëherë xhehenemi do t'i mjaftojë atij, edhe ai është vendi më i përshtatshëm për të, sepse xhehenemi është përgatitur për mendjemëdhënjt. Edhe së fundi, mendjemëdhësia është kundërshtimi i vërtetës dhe në mbledhësimi i njerëzve. Kush nuk e pranon të vërtetën kur i vjen, dhe kujt i duket vetëm më mirë se të tjerët, ai është mendjemëdh. Le ta rishikoj veten e tij përpara se të jetë vonë, sepse Allah i mëdhëruar nuk ka nevojë për mendimdhënjt, madje do t'i poshtrojë ata më shumë se çdo poshtroj çdo kënd tjetër që ka ekzistuar në faqen e dhëut. Lutë Allahun e mëdhëruar që na ruaj nga